Themelet e shtetit Kosovës kanë nisë mas vitit 2000 që të në 2 vit s'kena pas. E keqe është se po folë për kanalizim. Kjo duh mu harrun Kosovë. Po arsye që nuk mundet, jo, edhe i tash. Problemi Kosova duke qenë e decentralizume për fat keq po centralizohet. Kjo ka nisë kur e kanë marrë kompetencat komune me zerë fiksa krejt. Do me thonë ti tash kur të folë se s'ka ujë, kompetenca ke zote Ramiz Vladimir që tha, unë e kon shpronsuja, kon bo krejt usjelë se s'po vjenë, usjelë që i qeveris. A pe vren një ndo kompetenca, po kryetari komunës e ka kry. Na po folëm për drenas, se na pos një projekt që e di që u kry. Njëtin shtatat e kje dhe Lipjanin, kur lajf u balavacu me usjelë, se po, e tash problemi është... Për të regoj qytetarëve, i kon bo këtë investime të në... Dzeno, veç po du me ta ndërlidhë dishka. Disa kryetar komuna, e kanë ma let me bo diçka që na pishohem si sukses, se dikush para tine e ka pas ma let. Për shembull, ma let e ka kryetari i komunës Prishtinës, me thonë e kom zgjeru rrjetën e ngrohtërës, se ngrohtëria o konë. Qa me baj infrastrukturë që s'ka pas do të me anis pejt zerës.